Ka qytete që kanë një histori, por Maliqi, ai ka dy. Një histori të thellë të shkruar në ujërat e një kënete të lashtë dhe një tjetër të gënduar mbi tokën e fituar me djerë se gjak. Le të zbulojmë së bashku këto dy botë që përbojnë një vend të vetëm, unik. Dhe duhet thonë, ky material nuk do t'ishte i mundur pa punën e jashtëzakonshme dhe hulumtimin e thelluar të gazetarit Endri Axhi, i cili ka ndriçuar me detaje çdo cep të historisë komplekse të Maliqit. Pra, ja ku do na çojë udhtimi ynë sot. Do të nisemi nga zemra e tij prehistorike. Do të kalojmë përmes dhimbjes që lindi qytetin modern. Do të shohim se si jeton trashëgimia e tij sot dhe në fund do të pyesim se çfarë e pret këtë ikon në të ardhmen. Okej, le t'i futemi thelbit. Dhe për ta kuptuar Maliqin duhet të kthehemi shumë pas në kohë. Para se të bëhej simbol industrial, Maliqi ishte një pikë absolutisht kyçe në hartën e prehistorisë son dhe asaj evropiane. Dhe kjo nuk është diçka e re, mos e mendoni. Rëndësia e këtij vendi pranë lumit Devol është njohur zyrtarisht prej dekadash, që në vitin 1973 ai është shpallur monument kulture e kategorisë së parë, duke e konfirmuar si një thesar me rëndësi ndërkombëtare. Por ajo që e bën Maliqin vërtet të jashtëzakonshëm është vazhdimësia. Fal punës arkeologëve të mëdhenj si profesor Frano Prendi, ne sot dim se këtu jeta nuk u ndal kurrë. Nga Neoliti vonë, në epokën e Bakrit e deri në atë të Bronzit, Maliqi ka qenë vazhdimisht i banuar. Është si të lexosh një libër të gjallë të historisë. Po mirë, si ishte jeta atëherë? Kjo është pjesa magjike. Arkeologët zbuluan diçka të pabesueshme, palafitet. Këto nuk ishin kasolle të thjeshta, ishin shtëpi të ndërtuara mbi hujnë druri, direkt mbi ujë. Imagjinoni një lloj Venecie prehistorike, me shtëpi të thurura me deg e të lyera me balt. Kjo tregon një nivel mahnitës inxhinierie mira vjet më parë. Dhe tani, bëjmë një kërcim gjigant në kohë. Lëm pas prehistorinë dhe hym në një kapitull krejt tjetër. Një kapitull modern, por i shkruar me dhimbje. Kjo është historia e lindjes së Malikut që njohim sot. Vizioni në letër dukej fantastik, të thaje një kënet gjigante dhe ta kthejë në tokë pjellore, të ndërtoje një industri moderne sheqeri. Por, prapa këtij vizioni, fshihej një realiteti të tmerrshëm. Ky projekt u realizua me punën e papaguar të vullnetarëve dhe më tragjikja, me punën skllavëruese të rreth 3000 të burgosurve politik në kushtet shnjërzore. 63. Ndaluni pak te ky numër. Nuk është thjesht një statistik, janë 63 jetë njerëzore. Jeta të humbura në kampin e Vloçishtit, shumë prej tyre të ekzekutuar. Kjo e bën Maliqin ndoshta qytetin e vetëm në Shqipëri që ka në themel jo vetëm djers, por edhe gjak. Dhe siç ndodhte shpesh kur projekti asi vështërsi, regjimi nuk kërkoi shkaqe teknike, por fajtor. Kështu sa juaj gjyqi i sabotatorëve të vitit 1946, një shfaqje pastër politike për të eliminuar elitën intelektuale të vendit. Inxhinierët kryesor Abdyl Shara e Kujtim Beqiri u varën, të tjerë u pushkatuan. Një tragjedi që la një shenjë të pashlyeshme. Por historia nuk mbaron këtu, sepse nga ky themel tragjik lindi diçka e re, lindi një qytet me një identitet krejt të vetin, që do të gjente forcën për t'u transformuar përsëri, duke u mbështetur te kultura dhe traditat e tij. Për dekada me radhë, kombinati i sheqerit ishte gjithçka për Maliqin. Ishte zemra, mushkërit, ishte veti jeta e qytetit. Më shumë se gjysma e banorëve punonin aty. Ai u bë një gjigant i vërtet, jo vetëm për Shqipërinë, por për gjithë Ballkanin. Pastaj erdhi e heshtja. Me rënien e komunizmit, motori u fik. Kombinati, dikur simboli krenarisë industriale, u kthye në një skelet metalik, një grumbull grëmadhash. Ishte fundi një epoke, fundi një ëndre industriale. Por a u dorëzua Maliqi? As pak. Qyteti bëri atë që dinte të bënte më mirë, u kthye te toka, te rënjët, dhe sot ai shpërthen në jetë me festivale plot ngjyra, festa e trëndafileve, festa e bukës së re, panajri e ëmbëlsirave, çdo event është një çelebrim i kësaj rilindjeje. Dhe kjo trashëgimi, kjo dashuri për tokën, ku ndihet më mirë se sa në Tryez, kuzhina e Maliqit është një kapitull më vete. Po flasim për gjëra unike, si mishi në bidon nga gora, apo djathti shakulli që fermentohet në lëkurë dhije. Secila prej tyre është një histori, një shije që nuk e gjen dot gjithke. Pra,
Pasi kemi parë të gjitha këto, nga palafitet prehistorike të gërmadat industriale, pyetja është, çfarë është Maliqi sot dhe ç'na mëson historia e tij për të gjithë ne? Përgjigjja është se Maliqi nuk është një gjë e vetme. Është një mozaik i jashtëzakonshëm. Një copëz është tesari prehistorik, një tjetër është monumenti i dhimbshëm i përsekutimit, por të gjitha bashk formojnë një portret të pabesueshëm të qëndresës dhe shpirtit të një komuniteti. Dhe kjo na lë me një mendim të thellë, apo jo? Historia e Maliqit na detyron të pyesim veten, si ecën përpara një shoqëri pa harruar plagët e së shkuarës? Si e ndërton të ardhmen mbi themele kaq kompleksa? Maliqi nuk na jep një përgjigje të lehtë, por na jep një mësim të fuqishëm për çmimin dhe shpresën e transformimit.